Besë janë, a ki me dole, se ku më goditun, se me pas goditë s'ki shnajt aty ma ashtu heq. E ki pa që se është i goditun? Në regull, Tomë, është i goditun vetëm ajo farë plastika ku ajo... Ajo është sulm ndaj një personi. Po mirë, që farë sulm ndaj një personi? Ajo është sulm, unë të sot mui me orë me ta gjujtë telefonin të okë dhe ajo sulm ndaj një para prakishë, unë nuk përdu me të regu në televizion, shka i ka thonë se është rëndësishme. Ajo me thonë qka do, mu më interesan, mu më interesan. Me ta përmen ty nanë dhe dikant tjetër që shragante, interesan. Më intereson figura e dikuj që është i veshur me pushtet, i veshur me kapital financiare simbolik, edhe sillet ndaj një qytetari totalisht të pambrojtën, qytetari të mirë, pushtet, zoti, po unë Tomën nuk e kom po ma herë duke godit njërë zorëfër në përrrugë. As kjo s'ka qeni varfën dhe plus se kom godit. Edhe nuk e kom hallin unë. Po që këthej e vidën sare dushaj, së është i goditën fare.